Elhamdulillahi Rabbil Alamin Wa salatu wa salam ala Rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ejmain. Të gjitha falënderimet i takojnë Allahut Zotit të gjithësisë, mëshira e Allahut qoftë mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të pastër dhe përmbi të gjithë ju të dashur besimtarë dhe besimtare që jeni sonte këtu. Allahu ju mëshiroftë dhe ju bekoftë gjithë. Sonte inshallah do të ndajmë disa minuta me shejhun e nderuar i cili vjen nga Meka, vjen nga Saudia, Allahu e bekoftë, ehlen ve sehlen. Dhe inshallah do të na fali namazet, por para namazeve të them që të na mbajë ligjëratë, derisa nuk lodhet. Edhe inshallah masaj falim edhe namazin e jacisë, nata është e gjatë. Falënderojmë Zotin që ka ardhur mes tonë sonte inshallah dhe do Zoti bëhet sebep që të na mëshirojë Zoti. Të na mëshirojë Zoti, se kur vjen njerëzit e dashur, njerëzit nga vende të mira, me prejardhje të mirë, me vepra të mira, vallai edhe ne shpresoj që të na falë Zoti xhele xhelaluhu. Allahu ju bekoftë, mëshiroftë gjithë. Inshallah Edhe myftiu është bashkë me ne sonte, por të gjitha ia kemi dorëzuar shejhut. Allahu bekoftë. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن كان من نصيحة ووصية في هذه اللحظات القليلة وفي هذه الزيارة فهي في تقوى الله عز وجل التي هي وصية الله عز وجل لعباده الأولين والآخرين كما قال تعالى ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كما أنها وصية رسوله صلى الله عليه وسلم حيث قال لمعاذ رضي الله عنه وهو من قال فيه والله إني لأحبك يا معاذ قال اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن وهذا الحديث جمع بين حق الله وحق خلقه حق الله في تقوى الله عز وجل وأتباع السيئة الحسنة وحق خلقه في قوله صلى الله عليه وسلم وخالق الناس بخلق حسن Në emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirëplotit, të gjitha falënderimet, lavdërimet i takojnë vetëm Allahut, Zotit të gjithësisë. Paqja, mëshira dhe bekimet e Tij qofshin mbi vulën e pejgamberëve Muhammedin alejhi selam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata besimtarë e besimtare që e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Të nderuar besimtarë, vëllezër dhe motra, Esselamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Fillimisht përpara se të filloj Të përkthej fjalën e shejhut të nderuar, është kënaqësi e veçantë që jemi sonte së bashku në këtë natë të këtij muaji të begatë. Është kënaqësi që takohemi në këtë Ramazan, të kalojmë kohë së bashku duke u falur, duke u lutur dhe duke shpresuar që Zoti i gjithësisë na i pranon adhurimet tona, sakrificat tona dhe çdo vepër të mirë që bëjmë. Gjithashtu kemi kënaqësinë dhe privilegjin që si myftini e Krujës në këtë xhami të Fushë-Krujës të kemi në mesin tonë dhe shejhun e nderuar nga Arabia Saudite, i cili ka ardhur për të kaluar Ramazanin në Shqipëri në xhami të ndryshme, falë bashkëpunimit që ka Komuniteti Mysliman i Shqipërisë me Ministrinë e Çështjeve Fetare të Arabisë Saudite. Kjo është një traditë Tani më e përvitshme, ku çdo vit vijnë hoxhallarë, dijetarë të tillë dhe kontribuojnë që të shtohet më shumë atmosfera e Ramazanit edhe në vendin tonë. Për sa i përket fjalës së shejhut, tha që këto çaste, këto minuta së bashku dua t'i kalojmë duke ju porositur Duke porositur veten time dhe ju në lidhje me devotshmërinë, takvan, sidomos në këtë muaj të begatë të Ramazanit. Dhe kur flasim për devotshmërinë, ajo është porosia e Zotit, urdhri i Zotit për të parët dhe për të fundit e kësaj bote, siç thotë në Kuranin famëlartë që ne i kishim porositur ata që ishin përpara jush, atyre që u dha libri dhe juve që t'i frikësoheni Allahut. Që t'i ruani kufijtë e Zotit të Gjithësisë. Gjithashtu takvaja, devotshmëria ishte porosia e pejgamberit alayhis salam që i dha Muadhit radiallahu anhu, kur i tha që o Muadh, unë të dua ty, të dua ty për hir të Allahut, prandaj i dha porosinë, frikësoju Allahut kudo që të jesh. Punën e keqe pasoje me një të mirë, që ta fshijë atë të keqen dhe sillu me njerëzit me moral të mirë. Në këtë porosi, ai përmblodhi mes hakut të Allahut dhe që është devotshmëria ndaj tij, ruajtja e kufijve të tij dhe hakut të njerëzve që është sjellja e mirë me krijesat e Zotit. ومن أجل تحقيق هذه التقوى شرع الله عز وجل العبادات والأحكام ومنها الصيام ولهذا قال تعالى يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لماذا أيها الإخوة؟ قال لعلكم تتقون وقال في الصيام يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لماذا؟ قال لعلكم تتقون ولا يقبل الله عز وجل عملا إلا من المتقين ولهذا قال إنما يتقبل الله من المتقين ولذلك يعني هذا الأمر يدعو المسلم لأن يعرف ما هي التقوى هذه الكلمة التي تتردد في القرآن كثيرا والتي أوصى الله عز وجل بها ورسوله صلى الله عليه وسلم والتي جاءت آثارها وفضائلها وثمراتها في في القرآن والسنة هذا ما سأجيب عنه إن شاء الله تعالى. Për sa i përket devotshmërisë, takvas dhe arritjes së saj, Zoti i Gjithësisë na solli disa urdhra dhe disa ibadete, adhurime që ne të arrijmë tek devotshmëria. Dhe pikërisht për këtë kërkoi që ne të agjërojmë, apo të bëjmë veprat e tjera të mira, siç thotë në Kuranin famëlartë, O ju njerëz, adhurojeni Zotin tuaj, që ju krijoi juve dhe ata që ishin përpara jush, la'allakum tattaqun, në mënyrë që ju të arrini takvanë, të bëheni të devotshëm. Gjithashtu tha Zoti i Gjithësisë në lidhje me agjërimin, O ju që keni besuar, ju është bërë juve obligim agjërimi, ashtu sikurse ishte obligim për për ata që ishin përpara jush, la'allakum tattaqun, në mënyrë që ju të bëheni të devotshëm. Gjithashtu Zoti i Gjithësisë veprat nuk i pranon veçse prej atyre që janë të devotshëm, siç thotë në Kur'an se Zoti yt pranon vetëm nga ata që janë el-muttaqin. Prandaj në këtë mësim, këshillë të shkurtër, ne do t'i përgjigjemi kësaj pyetje se çfarë është takvaja. Kjo fjalë, ky koncept, i cili përsëritet shpesh dhe në vende të ndryshme të Kur'anit famëlartë. قال العلماء إن التقوى عمل بطاعة الله على نور من الله رجاء ثواب الله وسأقف مع هذا التعريف وقفات ثلاث وقفات أولا التقوى عمل بطاعة الله فإذا لا يزعم شخص أنه من المتقين حتى يعمل بعض الناس يظن أن الإيمان يكون في القلب فقط والتقوى تكون في القلب فقط نعم هي تكون في التقوى لكنها تنعكس على الجوارح ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح سائر الجسد وإذا فسدت فسد سائر الجسد ألا وهي القلب فإذا صلح القلب بالإيمان والعقيدة الطيبة ينبغي أن تصلح أعمال الجوارح أيضا ولهذا كثيرا ما يقرن الله عز وجل بين الإيمان والعمل الصالح الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وهكذا في آيات كثيرة ليدل ليبين تبارك وتعالى أن الإيمان وحده لا يكفي بل لا بد أيضا من العمل الصالح. Fillimisht dua të prezantoj përpara jush përkufizimin e devotshmërisë. Dhe ky përkufizim i përfshin tre aspekte. I pari është të veprosh duke pra të veprosh duke iu bindur Allahut, t'i bindesh Allahut është pjesa e parë. T'i bindesh Allahut me atë që Ai të ka urdhëruar është pjesa e dytë dhe e treta duke shpresuar shpërblimin tek Zoti i Gjithësisë. Pra që do të thotë se takvaja devotshmëria nuk është thjesht një pretendim me fjalë, por ajo është.